kompani offshore, pa kapitale, me pronar të pa identifikueshëm, shtin në dorë pasuritë e shqiptarëve, por këtë herë ka një emër dhe një biznesmen qeverisë qartësisht përfshirë, mikun e Ramës, Besnik Sula. Skema e Ramës dhe shërbëtorëve të tij përfshiu shantazhe dhe presione që Armo t'i dorëzohet biznesmenit mirënjohur, mbështetësit të kryeministrit. Ionian Refining dhe Trading Company, e regjistruar më së pari në British Virgin Islands dhe para 2 muajve e regjistruar në Shqipëri, ka marrë asetin më të rëndësishëm të Armos, rafinerinë e Ballshit. Kompania blerëse ka përfaqësues ligjor Taulant Musabelliun, që është administratori i kompanisë Sulaj Progress Group, në pronësitë biznesmenit Besnik Sulaj, mik i afërt i kryeministrit Rama. Marrja e rafinerisë së Ballshit, pas marrjes nga Sula muaj më parë të rafinerisë së Fierit, praktikisht e bën atë pronar të vetëm të Armos, pa shpenzuar asnjë lek. De facto e ka privatizuar, por parat në vend që t'u shkojnë shqiptarëve, i shkojnë Ramës.